bojra. Gledar bojra. Kë i kom pas 4 vjetë? Kë i kom pas 5 vjetë. Që 5 vjetë. Që 5 vjetë. A beden sa hitaj? Besem sa hitaj. Urim është atë morsi. Urim është atë morsi. A zë zgoshe? A gjen buka. Që kja qek një më pëntash? O e Kosovë sa më ka marë molle. Rol. Njojze. Shabalin, hey, ta pun shabalin.